Operacioni policor i koduar FOR arreston 28 vjeçarin për 4 vjedhje në subjekte tregtare të kryera brenda një nate në Fier. 28 vjeçari është me precedent kriminal në fushën e vjedhjes, si dhe dënuar më parë për veprimtari të palishme në fushën e narkotikëve. Shërbimet e Komisariatit të Policisë Fier në vijim të punës për goditjen e veprimtarisë kriminale të vjedhjes së pronës dhe pasurisë, bazuar dhe në kallëzimet e disa qytetarëve për vjedhje në subjektet e tyre tregtare gjatë natës së datës 19/5/2025, kanë organizuar punën për zbardhjen e tyre, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Si rezultat e një pune profesionale hetimore të kryer pas provave të siguruara dhe kqyrjes së kamerave të sigurisë, u finalizua operacioni policor i koduar FOR, si rezultati të cilit u arrestua shtetasi YD 28 vjeç banues në Radostin. Nga veprimet hetimore dyshohet se ky shtetas më datë 19/5/2025 ka vjedhur me thyerje në 4 subjekte tregtare në qytetin e Fierit, shumë aparash dhe 2 aparate celular. Vijojnë hetimet për zbardhjen e vjedhjeve të tjera që mund të jenë kryer nga ky shtetas. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme.